Kush janë ministrat që ka takuar dhe për të cilët ka keni thënë se Belinda Ballukun, ka takuar Damian Gjiknuri, ka takuar të gjithë, atë si quhet Edona se ka dalë skandal. Ka takuar të gjithë. Ka takuar Elizën. Po kush si mund vi ai pa takuar Elizën, më thotë jo. Më thoi cilën s'ka takuar. Cilën s'ka takuar, s'mund të them dot. Ka takuar ministrin e kulturës, pa diskutim, sepse duhet të takoj, se merr edhe me çështje kulturore. Ka takuar këtë dështë, ai ishte si antar kabineti kur vinte. O, si antar i pashtë. Nuk ka ardhur, nuk ka bërë pushime në Shqipëri, 4 herë, ha? Jo, jo, ka ardhur një 6 ose 8 herë. A ju ka ardhur, dhe ka, imaginoti, ka pas kohë me shkue një 3-4 herë në Valbon, me siguri dhe një jungë,